Ma i madh, u kanë si babë. Për para, mixhën, mos me pas babën, mixhën e ke ditë si babë. Tezën e ke njoftë si nonë, mos me pas nonën. Po kupton? Tash nuk pe njeh, vllau te vllau rrallë që po shkojnë. Problem u bo. Kon knaqësi për para, vi keni musafir, daj, plot kuptimi daj. U kon plot kuptim fjala daj, po vjen te daja, i ka thonë nona, shkojmë nesër. Jo, sot po du me shkue. Është kon interesant, tash se dën. Me thonë, atë të masnat jam shumë, mos me nejtë edhe 2-3 net. Tash çfarë? Janë tëna, krejt ka, knaqësi s'ka. Tëna janë, po knaqësi s'ka. Tash që për shembull këtu, na ku po jetojmë fshat, e kena ujt me ra mjet lirë, rrugët i kena krejt asfaltume, për para veç t'isha kon edhe pak ma i ri, s'kisha dit. Po janë, ndërë, se e she, që interesi apet po vjen, krejt interesi. Interesi për çka? Po interesi veç qysh me bo pak ma shumë një minatit ati, hajt të bëj pak ma mirë, të bëj një kerr ma të mirë, ti ku pej këtuhit, se këtu ka punë. Ka punë këtu. Po s'po dojnë me punu edhe, unë e kisha preferu mas pari me kon kryetar komuna, çka në udhëheqësi, çka ka markete, ner 500 euro se kisha në punu hiq. 250 euro punon atë, hinti një market madh, një Viv ose një pa marrë parasysh një market madh, 3 orë sjellësh deri te gjoni artikull, veç 3 punëtori ka. Ai merr paret për veti. Kjo është dëm i madh për neve. Qysh jo më, na mbledhe këna lue loja interesante, të rifa loje, krejt që janë zbërthye tash nëpër media, nëpër televizion, janë konë aty lojnat përpara, u konë kënaqësi, s'këna ditë kur, çka është DV, në konë më interesante. Po e na mbledh, këna lue, të rifa loja, do far loja që i luajshin këtu, i theshin, do far loja me shtogat, pit bidake, të rifare, interesante u konë dhe, shumë, u konë interesante atëherë, veç u konë jeta, po ka pas kënaqësi shumë, të na i do far loja që i bëj shumë pej të, po me lomsha na më i kenona, me lu atëherë. E tash tëna i ka dhe badehova krejt lëdrat i ka, fëmija, problem. Merr malli për atë kohë? Jo, malli s'merr, a malli merr veç të shakon ma i ri, se për atë kohë s'merr malli, gjë normal ajo, normal. Jo vetëm dashuri në familje, por siç thot vetë Musai, në të kaluarën edhe shoqëria ka qenë më e vërtetë se sa kjo sot. Po, kom pas shoqni, po, kom pas shoqni të madhe, bile kom pas shoqni, jam kon i shoqnum, kom qenë në Gjermani 70 herë me vizë, i kam edhe 2 motra atje, kom qenë, jam dalë, kom punu edhe taksin, 28 vjet kom punu taksin në komunë Prishtinës. Kur e krahason shoqërinë e kohës tonë me shoqërinë e ditëve të sotme, çfarë dallimi gjen? Ka dallim të madh, atëherë u kon shoqëria më e respektume, më e shkuar, po tash ka shoqëni, po edhe shoqënia tash për interes. Krejt interesi në pyetje. Si për çdo të moshuar, edhe për Musain brenga e vetme është ikja e të rinjve në mërgim. Për këtë gjë fajson udhëheqësit e shtetit, duke thënë se Kosova mund të mbetet vetëm me pleq. Mas shumë të vjen keq që pelshojnë vendin këtu. Që ajo kryesorja që ajo. Personalisht pelshojnë vendin këtu shumë. Nëse zbrazet Kosova qështu, ka me met veç ka dy pleq edhe ka me u konë se për në shtetet tjera Evropës, do me thonë atje e ka ligjin, i ka sigurimet, e ka shpinë e pleqve. Unë, për shembull, nuk e nali kërkon me shku, që u kom djetë, bëll jeta është e mirë, tëna kere kanë tret, edhe unë e kom kerrin, 3 kere i kem, traktorin e kem, me punu, tuk i kom 2 hektarë gjysë. Po, s'po do e rinia me punu, si më shkurti, veç me i pejtuit. Edhe veç me bo, me shku, se qëre, atje pun ka për ato që ka krye shkollë, punon për shembull që ka krye shkollën, ose se ndërtimtari vjen katin e 8, hyp 10 atje, do të me pas ai pejtuit një, a guxon me hyp, pe bien pe atje, ai hyp atje, i rrëzohet, vjen këtu në Sanak, që atë vetmin fëmijë e ka. Shumë të pandërgjegjshëm jem, edhe si popull, shumë interesant është. Nuk po di me lexu, nashta s'po di me lexu veten unë, veç bash qështu s'u kon kur, kur s'u kon kjo kështu. Hiq as po shëndet kush, si në autobus, si në trafik, si nëpër darsma, si nëpër tubime. Shumë interesant është. Fajtor udhëheqësia, se na jena shtet i ri, nuk mujna krejt shpejt të na për me herë mi bo. Po kupton? Se na jena konë shkelën dej në 1999 jena konë shkelën shtypën gjithë pej Sllavi, pej Ish pej, besa edhe e vru pese. Shumë interesant të këtu, gjithë luftat ballkanike janë bo këtu në Kosovë.